Spaku konsiston në faktin që është zhvilluar një grup pune me firmën e Gjergj Lezjas, ish sekretari përgjithshëm i kryeministrisë, që ka audituar pikërisht komandën mbështetëse ku ishte general komande ishte Vladimir Qiriazi, i cili kishte refuzuar në mënyrë permanente që të firmoste dhe të dorëzonte kompleksin sportiv pronë e Ministrisë së Mbrojtjes në atë periudhë dhe shtabit përgjithshëm tek privatët dhe në këto kushte duke ngritur këtë auditim nga ana e kryeministrisë, është cilësuar si një formë presioni për shkak se është gjetur me shkelje pikërisht ky general dhe në shtator të vitit 2009 është larguar ky individ. Dhe është vendosur general... A di dosjen gjithë shkelje gjithë. Shkarkuar sepse e zunë me shkelje pikërisht dy inspektorët e vendosur nga Gjergj Lezja dhe turpruar nga Sali Berisha fa Spaku. A di që farë. Dhe ky auditim është një auditim në formë presioni e cilëson në prokuroria, për shkak se është ushtruar presion pikërisht tek një individ që refuzonte të dorëzonte pronë.